Prokuroria Publike Speciale gjatë javës ardhshme do të ketë takime me antarët e bordit të Deutsche Telekom, kompania që ka një pjesë të pronësisë të Telekomit të Maqedonisë. Këtë informacion për Televizion 21 e konfirmuan nga Prokuroria Publike Speciale, të cilët nuk dhanë më shumë detaje se kush janë gjermanët me të cilët do të takohen, ndërsa mbledhja do të mbahet para festave të muajit maj. Takimi me kërkesë të PPS-s vjen pasi që 4 herë nuk arritën të sigurojnë vendim nga gjykata për të kryer kontroll në Telekomin e Maqedonisë, në suaza të dy pistave të hetimeve. Avokati Zvonko Davidović vlerëson se është një interes të përbashkët të dihet se cilët qytetar janë përgjuar dhe nëse për ato përgjime ka pasur urdhër nga gjykata. Në këtë mënyrë, njëherë e për gjithmonë do zbulohet e vërteta se kush ka përgjuar, a ka përgjuar DSK-ja, a ka pasur urdhër apo jo, dhe a ka vazhduar përgjimi pasi kanë skaduar urdhërat nga gjykata. Kjo është shumë e rëndësishme që të ndërmerret masa për të ndaluar veprime të këtilla në të ardhmen. Sipas ish-prokurorit Jovan Trpenoski, PPS-a duhet të gjejë një zgjidhje alternative që të hyjë në Telekomin e Maqedonisë, për shkak se nga gjykata nuk mund të siguroj urdhër për hyrje për kryerjen e kontrollit. Me këtë që bëri PPS-ja, siguron provë që ekziston baza për dyshim nga kush kryer përgjimi, kush janë aktorët të cilët kanë marrë pjesë në përgjim dhe kush ka dhënë urdhër nga gjykata. Prej kësaj varet dhe përcaktimi PPS-s në cilin drejtim do ta drejtojnë procedurën. Sipas provave materiale që janë në duart e prokurorëve të PPS-s në periudhë prej vitit 2008 deri në vitin 2015, në mënyrë jo të ligjshme janë përgjuar më shumë se 4200 numra telefonike, për të cilët nuk ka pasur urdhër nga gjykata, ndërsa 1500 numra kanë vazhduar të përgjohen edhe pas skadimit të urdhërit nga gjykata.